U tërsit e institucioneve shtetërore dhe lider partijak kanë bërë homazhe tek varrezat e familjes Jashari në Prekaz. Rënja e komandantit legendar Adem Jashari, sakrifica sublime e familjes Jashari dhe rënja në altarin e liris e të gjithë bijave dhe bijave. E të gjithë bijave dhe bijave, bijave dhe bijave, bijave dhe bijave të popullit ton janë themelet e shtetit të Republikës së Kosovës.